Janë fëmijët të cilët do të kujtohen si brezi i parë që mori në duar abetarin e përbashkët Shqipëri-Kosovë. Ministri Edi Rama quhet i sfidë që u realizua në kohë e hap nga ku nisë mbrojtja e gjuhës shqipe. Është e domosdoshme që ne të gjejmë rrugët për t'ja u treguar sa më mirë atyre që vinë pas nesh se sa e vështirë ka qenë rruga e përpjekjeve për të mos u asimiluar dhe për të mos u zhdukur gjuha shqipe, e cila sot janë dashur sakrifica të jashtëzakonshme, nën presione të jashtëzakonshme për tjetërsimin, për shpërfiturimin dhe deri edhe për zhdukjen e saj. Momentin e prezantimit të abetarës së përbashkët, kryeministri e shfrytëzoi edhe për t'i kthyer përgjigje të gjithë kritikëve për skemën e shpërndarjes së librave falas për fëmijët. Se është një politik që synon njëkohësisht edhe edukimin me idenë që libri është një pasuri e cila ndahet me tjerët. Ata që librat i dorëzojnë në një gjendje që nuk mund të përdoren më në vitin tjetër, t'i blejnë librat, mos i marrin më falas. Dy ministret e arsimit të Shqipërisë dhe Kosovës, Evis Kushi dhe Arbëria Nagavçi, thanë se abetaria unifikuar do të pasohet me të tjera nisma. E ndërkohë që akademitë tona të shkencave po punojnë për enciklopedinë e përbashkët. Abetaria është një ndërguret e parë që kemi dhënë në bashkëpunimin e gjatë e të rëndësishëm që do të kemi edhe me tutje. Pas Kosovës, abetaria unifikuar pritet të mbërrihet dhe të shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. Ministri Arsimit Jeton Shajqiri tha se qeveria ka nisur procedurat që shqiptarët atje të mësojnë me të njëjtën abetare. Abetaria unifikuar përbëhet nga 140 faqe, e njëjtë si abetaria më parëshme. Shkronjat nuk do të mësohen sipas rendit alfabetik, por sipas përdorimit. Emrat e përdorur për personazhet e abetares janë të gjithë të trevave të Shqipërisë e Kosovës.